Në Kosovë, një vrasje e rënd kushton vetëm 12 vite burg. 20 herë kishte goditur me thik, madje as vajzën e tyre të mitur, e cila në tentim për ta ndihmuar të ëmën, ishte futur në dhomë, nuk e kishte kursyer, duke e plagosur në shuplak të dorës. Në prehrin e kësaj të fundit, viktima e këtij barbari kishte ndëruar jetë. Por, çuditërisht, përkundër këtyre rrethanave, vrasësi i Zejnepes nuk u dënua më shumë se 12 vite. Dënimi i ulët i Në Berishës nga Suhareka për vrasjen e gruas së tij Zejnepe Berishës ka shkaktuar një val zemërimi të afërmit. Organizatat gjyqeveritare që përvatsojnë gratë, qytetarët dhe jo vetëm. Gjykata themelore e Prizrenit më datën 12 prill 2017 ja shqiptoi dënimin prej 12 vitesh Në Berishës për vrasjen me paramendim të gruas së tij, akt që kishte ndodhur në prani të fëmijëve të tyre të mitur. Salie Bytyçi, nën e të ndjerës në moshë të shtyrë për krah familjarëve të tjerë, e mbështetur edhe nga pjesëtarë të shoqërisë civile, protestoi sot në sheshin Zair Pajaziti në Prishtinë, duke kërkuar edhe një herë që drejtësia të vihet në rend të parë. Historia e një çifti me probleme. Në Berisha dhe Zejnepe Berisha Bytyçi, sipas të afërmve të kësaj të fundit, qenë martuar pak muaj pas përfundimit të luftës në vitin 99, ndërsa familjet kosovare në përgjithësi po ballafaqoheshin me vështërsi të ndryshme socioekonomike, martesa e tyre nuk pat qenë e bujshme, rrëfehen për gazetë të re të afërmit e saj. Mirë po, problemet e çiftit janë shfaqur qysh në vitet e para të martesës. Tashmë i dënuari Berisha karakterizohej si një njeri me probleme dhe raporte të këqija me rrethin familjar. Zejnepja kishte raportuar plot 16 herë në polici për dhunë familjare. Nga 2001-2002 deri në vitin 2015, e ndjera kishte raportuar për dhunë familjare në polici hiç më pak se 16 herë. Pra, në Berisha ishte recidivist, gjë të cilën nuk e ka marrë parasysh gjykata, thon familjarët. Berisha karakterizohej si njeri i zymë dhe aspakti shoqërueshëm. Ai nuk ishte i dhunshëm vetëm ndaj të ndjerës Zejnepes, por edhe ndaj fëmijëve të tij. Shpesh herë nxirrte në përbore shi, zbathur, duke ushtruar mbi ta jo vetëm torturë fizike, por edhe psikologjike. Për këtë shkak, në listën e dëshmitarëve të prokurorisë ka qenë edhe vajza e madhe. Fati i fëmijëve. Në ditën e vrasjes, vajza e madhe nuk kishte më shumë se 15 vjeçe, ndërsa djali si fëmia më i vogël ishte vetëm 6 vjeçar. Rrëfimi i familjarëve të së ndjerës zbulon detaje trunditse. Sipas tyre, fëmijët e kanë pa nënën e tyre të përgjakun, ndërsa vajza e madhe kishte bërë përpjekje që t'i dilte krah nënës së tij, por Në Berisha nuk e kishte kursyer as atë, duke i shkaktuar një plagë në dorën e saj. Ajo, Zejnepja, ka ndëruar jetë në prerin e saj vajzës, tregojnë të afërmit. Ndërsa vajza tjetër e trembur kishte ikur nga shtëpia, dy fëmijët e tjerë kishin mbetur në obor, duke mos qenë në gjendje të gjykojnë e aq më pak të ndërmarrin ndonjë vendim. Pas vrasjes së të ëmës, ata i kishin larguar nga vendi i krimit dhe për disa kohë i kishin marrë nën përkujdesje të afërmit e Në Berishës, por muaj më vonë ishin transferuar në sos fshatin e fëmijëve, ku edhe qëndrojnë aktualisht. Dënimi qesharak nga ana e gjykatës. Ky është një dënim absurd, proteston Hajrie Berisha, motra e të ndjerës. Ajo së bashku me nënën dhe familjarët e tjerë të mbështetur nga shoqëria civile në një protestë organizuar sot në Prishtinë, kërkuan të rishqyrtohet dënimi, duke kërkuar një dënim më të ashpër, respektivisht të merituar të vrasësit Në Berisha. Adelina Berisha, përfaqësuese e rrjetit të grave, kujtoi që për këto vepra do të duhej shqiptuar një dënim kapital. Krimet kaq të rënda sipas organizatorëve të protestës dhe natyrisht familjarëve nuk duhet të kalojnë pa e marrë dënimin e merituar, nëse institucionet dëshirojnë që krimi të mos lulëzojë në Kosovë. Siç është bërë ditur, rasti do të rishikohet nga instancat më të larta gjyqësore dhe fajtori mund të marrë dënimin e merituar. Prandaj edhe kërkesa e familjarëve për ta quar drejtësi në vend është kaq e zëshme.